Për Jo, jo, momentin, ta bëj, ta edhe bëj. dy. Don pyetjen nga unë. Mund edhe dy tjera. Do të ky. Do ti. Do dhe mali. Mali do. Ja, pak kam më shumë. A do tjetër? Ja. A të pëlqen ma shumë me qenë pjesë e Lira, situatës, a ta dredhun? si spektator, apo të drejtë pëlqen me e kriju Po bezdisi se... situatën? E dyta, me kriju situatën, më pëlqen Me me kriju kriju situatën. situatën, Është edhe me e autentike, majt. normal. Është autentike, është e jotja, edhe Varet se mund Është e kesh edhe jotja. mund kesh edhe influencën si spektator. Si këshilltar. Po, deri tash- mund kesh edhe shumë influencë si deri këshilltar. tash më që i kom Me pas kriju situata, i kom situatën. pas situatat e mia, i kam situatat e mia, edhe jam tu ballafaqu me to. E kam, po. Po të Edhe mendoj që janë shumë të Edhe qarta situata- pozitat e mia, situatat e mia, situata edhe qëndrimet e mia me çata persona. Po, situata jote me më e fortë tani është cila është sipas teje? Me Mirin dhe me Lore. Me Mirin dhe me Lore. Edhe objektivi është me nxjerr Mirin. Objektivi do të shihet së Kush është më shpejti. të fortë, Okej. aktualisht? Mirë. Besoj që i qartë. Po, Tamam. shumë i qartë. Po pyetja e bukur, pyetja e bukur. kjo.